Do doja të shkonim në këtë qasë në një lidhje direkte në SPAK me kolegun Eni Ferati, cilë do të na jap detaje të reja sa i takon pikërisht vendimeve të marra atje. Po Eni, jemi së bashku. Përshëndetje si Dorela, atëri që prej orës 11:30 minuta në gjykatën e posaçme ka nisur seanca ku po i komunikohet masa e sigurisë, arrest me burg, 5 nga 11 persona të cilët akuzohen për inceneratorin e fierit në vazhdim e hetimeve që ka zhvilluar SPAK pikërisht për këtë procedurë. Aktualisht para gjykatës së posaçme kanë dalë shtetasit Arben Dervishaj, Regan Merdani, Gentian Ziftar, Robert Çabani dhe Enver Sheshi, bashkë me avokatët e tyre, ato po njihen me aktet e prokurorisë posaçme, por edhe me vendimin e marrë në mungesë më herët ndaj tyre. Ndërkohë që për 6 personat e tjerë, kjo masë do t'i komunikohet avokatëve të tyre të paraqitur në mungesë, pasi gjatë kontrolleve të forcave të policisë, ata nuk janë gjetur për të bërë i ekzekutuar pikërisht kjo masë dhënë që me datën 11 nëntor nga gjykata e posaçme. Nga ana tjetër, njëri prej avokatëve të personave në kërkim, konkretisht shtetasit Juri Ymera, i cili është përfaqësues i kompanisë JPY SHPK, ka dhënë deklaratë për mediat. Avokati Leron Liço është shprehur se klienti i tij nuk ka kryer asnjë shkelje, sipas i ai ka dhënë më herët disa herë deklarime pranë SPAK duke shpjeguar të gjithë procedurat se si kompania në fjalë është përfshirë në marrjen e fondeve sa i takon punimeve të kryera për inceneratorin e fierit dhe ka kryer të gjithë punimet, por dhe deklarimet tatimore konform rregullave të shtetit, por sipas tij sipas avokatit pra shtetasi Juri Ymera i shpallur në kërkim është jashtë territorit shqiptar pasi është larguar për arsye shëndetësore, një fakt ky që sipas tij ka vënë dieni edhe prokurorinë posaçme pikërisht për largimin e tij jashtë vendit. Aktualisht seanca është duke vijuar, është duke u zhvilluar me dyert e mbyllura për shkak të sekretit hetimor, ndërkohë që nga minutë në minutë pritet edhe vendimarrja e gjyqtare Sirena Gjoka, e cila është kjo gjyqtare që ka dhënë edhe më herët masat në mungesë dhe do të shikohet nëse do të lihen në fuqi apo do të kemi ndonjë ndryshim sa i takon pikërisht masave të sigurisë. Janë 10 arrest në burg dhe një është arrest në shtëpi, por që nuk është gjetur dhe personi për të cilin është caktuar pikërisht masa e arrestit në shtëpi. Vetëm kjo është çështja për të cilën do të ketë informacione sot nga godina e SPAK apo edhe çështje të tjera jeni, të paktën nga burimet e tua se zyrtarisht nuk flasin askush atje. Në fakt ne jemi në pritje, ka padur zhvillime ditët e fundit sa i takon edhe mbylljes së hetimeve për inceneratorin e Elbasanit, ku sipas informacioneve do të kemi akuzat e reja pikërisht edhe për këtë incinerator, duke shtuar këtu dyshimet e arsyeshme për ish sekretarin i përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit, zotit Alqi Blako, ku pritet të komunikohet edhe një akuzë tjetër sa i takon shpërdorimit të detyrës lidhur me këtë incinerator. Ndërkohë që SPAK sa i takon hetimit të incineratorit të Tiranës, i cili është një hetim më vete, nuk ka komunikime zyrtare nga SPAK ose dije një paktën se deri në çfarë kanë arritur hetimet, duket sikur ka një vonesë, po themi, sa i takon hetimeve për inceneratorin e Tiranës. Kuptoj, të falenderoj shumë Eni për detajet sa i takon zhvillimeve të fundit që vijnë nga SPAK.